Lëvizje Socialiste për Integrim Ilir Meta garanton se partia e tij do të ofrojë një mundësi dhe mirëqenie për të gjithë shqiptarët që janë të zhgënjur nga dy partitë më dha, pas fitores në zgjedhjet parlamentare të 28 qershorit. Të deklaratë Meta e bëri nga qyteti Beratit, ku u takua me qindra mbështetës të Lëvizjes Rinore për Integrim. Duke i ftuar këta të fundit që me votën e tyre të dënojnë regjimin e monopoleve që sipas tij kanë krijuar në këto 18 vjet, PD e PS. Meta tha se partia e tij në 28 qershor do t'jetë alternativa ku mund të mbështeten shumica e shqiptarve për t'i dhënë vendit demokracinë e kërkuar. Ne do të kemi jo saj patrecie, vizore, politike dhe sociale. Ne do ta shlirojmë Shqipërinë nga monopole e Sali Berishës apo të kujdo tjetër, sepse ky do të jetë një vend që ofron mundësi për mirëqenie dhe për zhvillim për të gjithë qytetarët shqiptarë, dhe jo vetëm për një pakicë që është e lidhur dhe mbrohet nga Sali Berisha. Në takimin që pati me antare simpatizantë të Lëvizjes Rinore për Integrim, Meta duke u drejtuar të rinjve tha se në këto 5 muaj të mbetur, Berati duhet të jetë shembulli që LSI do t'ia për të treguar se e majta progresiste në Shqipëri, dhe ajo e solidaritetit nuk është një slogan, por një vlerë që sipas kreut të LSI-s duhet të triumfojë në mbar vendin.